Kom qenë në kufi, në Prishtinë, në kufi të aeroportit. Po? Të dalë pej kufini me hi në Kosovë. Po? E çova pasoshën turk. Ha? Tha mi gja u lodhe. Thash jo, faleminderit, a u lodh, jo. Tha mirë se ka tha në Kosovë të lirë. Thash mirë se u gjej. Edhe lot. Kanë shku lot më të Se cili është një shtet që të thot ty mirë se ka ardhë. Veç popullit shqiptar. Edhe aty nuk shkruan Halit Blakaj, po shkruan Halit Isteklie. Po si mbas asajna e gjetë, tha, mirë se ka ardhë Halit Blakaj, tha në Kosovë t'lirë. E po do më thonë... U përmallove ti. A? U përmallove. Ai... Besa kur të vjen koha më shku të shpia, vend që mu gëzu, që po shkojnë të familja, unë po mërzitna, pe lo Kosovë. Nuk janë të ja ditë kimetin Kosovës, kurkush nuk o të ja ditë. Nuk është, është një popull i paqë, është një popull i mirë, është një popull i nejtë. Po di as me të tregu qysh. Nuk ka në botë. Na, kojshin nuk e kemi marrë, kojshin. S'e kemi pas kurgjo, s'e kemi marrë. Se nuk di bjerë të thëtë. E jo mu martu me akraba. Po që të zezë. Një emër ba të zezë. Më ma qesë zemën zezë, ko më në këtë. Ama, shumë, shumë keq, që nuk po i shoh të kapun me vete, veç shpartallum. Po, vlla me vlla s'po hin, pse për çka ki? Për çka? As të ka hi lopa, as viçi, as djelmja, as më të bo zarar të çka, për çka? Zeqa ko, unë s'kom e mos më po më lyp gjo, kë mu, hajt. Që të gjë s'kohet? Ekonomia. Janë në të laku. Ha. Kur të? Pesha veshën. Zhypa pe autobusit, po më thot mirë se ke ardhë, u lodhe miq. Polici i Kosovës, kufinit. Pa e ja më ka gjë më tranu. Qa kisha i punë, a jem lodhën, a s'jem lodhë. Po të respekton. Po të respekton. Të pret mirë. E kush, cili shtet është ai tjetri? Që ta bën këto? Që ta bën këto? Kurkush? Kurkush? Mu më ma falë Kosovën, s'po më vje ma mirë. E fola shumë. Fola shumë. I ki pej shpirtit. Vallaj po. Pej zemrës plast. Aj.